Sot në ditë në ujë të bekuar që për besimtarët simbolizon pagëzimin e Jezu Krishtit në qytetin e Korçës, ashtu si kurse është bërë tradit, u kremtua kjo fest e shenjt, e cila filloj që për mëngjesit të kësaj të hëna, të katedralja Ngjallja e Krishtit me bekimin e ujit, e deri të kshatërvani i lulishtës dhe Gjush Mio, me hedhjen e kryqit nga mitropoliti i Korçës, im Zot Johan Pelushi. Me estërinve që sfiduan të ftohtin në temperaturën në 0 gradë Celsius, ishte dhe Thomas Mengshi, i riu nga Korça, i cili kapi kryqin dhe më pas realizoj me të pranishmet traditën e kryqit. Dhjetra besimtarë dhe qytetarë të Korçës, mbas ceremonisë, mbushën bidonat me ujin e bekuar për të çuar në shtëpitë e tyre.